Qendra e Shirokës ishte ndalesa radhës e Robert Bishës në Rrugëtim On The Road, projekti muzikor i Bishës i cili u zbatua në disa zonë të veriut, si në Mirëditë, Vaujdes dhe së fundmi në Shkodër. Me sa duket me sfidu veten në disa aspekte, sidomos në aspektet e të mësuemit mbi organizimin e eventeve në qytet. Që të thot, janë evente të vështira me organizu. Jo për nga ana e miqve të mi me kej kam organizu, për nga ana nga ku pritën. Pra burokrasirat e ndryshme, tjera, e në pak vështira, por dal nga dal, të umsu. Dal nga dal. Kur ke vendin e myllën, naturisht që ti një gjonë nuanset e gjithskaje, nërsa këtu kena një gju nuanset e të gjithave, dhe më thane edhe të makinave, tjera, tjera, pa tjetër. Dhe më unë kam nevoj për një përqendrim të tilë. Po, kjo në vetë vete nuk është një gjoa negative, nuk po e tham me një tonë nuk shu. Thjesht është një sfidë. Kisha edhe pak nevoj për një publik tjetër, por edhe kisha nevoj një se zbanë mu paracit në qytet ku gjithë janë star. Robert Bisha dhe perëndimi i diellit në liçinën e Shkodrës ishte një simbioz perfekte tingujsh dhe ngjyrash, teksa shumë qytetarë u bën pjesë kësaj mbrëmje.